cilësin mendojnë kryesore, sepse qytetarët e Kosovës kanë votuar atë, për të bërë politika në gjithë sektorët, e veçanërisht në sektorin e drejtësisë. Zotri Musa, se në fakt isha ty e pyesa pse Kosova edhe një herë ngeci në luftimin e korrupsionit, cilat mund të jenë mbase faktorët që nuk po shënohet progres në këtë pikë? Është mungesa e vullnetit, së pari e vullnetit qeverisë që t'i paraqes zyrtarët e lartë. Duhet të kuptuar se me zyrtarët e lartë, Departamenti i Shtetit Amerikan nuk nënkupton shërbyes civil, po nënkupton figurat politike, duke filluar presidenti, kryetari i kuvendit, kryeministri dhe ministrat, deri dikun sekretar dhe kryeshefat ekzekutiv që ekzistojnë në institucionet se zyrtarët më të lartë të shërbimit civil. Edhe me vetë faktin që është drejtuar të zyrtarët e lartë, mund tjetë edhe ambasadori, mirë po duhet shikohet se korupcioni është në nivellet të larta qeveritare dhe jo në shalkat më të voglat zinxhirëve shtetror. Më është një mungesë totale interesimit edhe të institucioneve për të hetuar dhe denoncuar rastet e korupcionit të zyrtarëve të lartë, sepse pa u denoncuar nga qytetarët dhe kolegët e tyre dhe në punësit e tyre është vështirë të zbulohet një politikan, një odhesini, dikasteri, ministr, kryeministr, apo kryeparlamentar, apo president, që është i korruptuar. Në Departamenti i Shtetit Amerikan, nëse i referohemi vendeve të rajonit, zakonisht ka paralajmëruar dhe ka gjetë shkelje, ka gjetë korrupsion në të zyrtarët e lartë në vendet tjera, dhe atë është nisur nga krijimi i pasurive të mëdha. Nëse një zyrtar i lartë politik brenda një kohë të shkurtër që e merr mandatin blen 2-3 shtëpi në lagje të shtrejta, blen banesa, dhe ne i shohim ato, ne i shohim dhe i flasim, por nuk fillojnë hetimet. Kjo është korrupsioni nivelit lartë që është në vendet e Amerikës Latine, është në vendet e Evropës Jugëlindore, por edhe në vendet e Evropës Perëndimore. Kjo është forma e pshefjes së korrupsionit shumë të lartë që bëhet nga ana e politikanëve. Sa i përket prokurisë, natyrisht që prokuria dhe policia duhet të fillojnë hetimet sipas detyrës zyrtare në çdo rast që ka dyshime dhe që flitet për një personalitet apo figurë të lartë politike, duke mos përjashtuar as zyrtar civil dhe institucione të tjera, qofshin ata zyrtar policor, prokuror, gjyqtar, por edhe drejtor të departamenteve nëpër institucione, kryetar komunash. Për të gjithë, policia Kosovës dhe prokuria e shtetit janë të obliguar që sipas detyrës zyrtare apo ex officio të fillojnë hetimet. Me të vërtetë, raporti i Departamentit të Shtetit Amerikan është shqetësues, sepse deri tash është dëshmuar në të gjitha shtetet ku ka pasur këso raporte që janë raportet më të sakta të vlerësimit të korrupsionit në një shtet, edhe si tillë është edhe në Kosovë. Edhe në Kosovë, në mënyrë absolute, mund të them që gjithë opinioni publik dhe qytetarët janë të epaq që nuk ka luftë kundër korrupsionit të nivelit të lartë, nuk ka pas asnjë të kaluarën, mirë po për kundër premtime të mëdha që janë dhënë, nuk kemi parë asnjë zyrtar të lartë të akuzuar në mënyrë serioze. Kur them zyrtar të lartë, kam fjalën për ministra dhe staf të lartë politik, por edhe sekretarë të përgjithshëm apo kryeshefa në mënyrë që mbajnë pozita dhe që kanë mundësi të mëdha për të korruptuar edhe për ta keqpërdorur buxhetin në mënyrë shumë të lartë, sepse zyrtarët e ulta ata mund korruptohen, mund vjedhin, por jo në përmasat e tilla sa të hyjnë në raportin e Departamentit të Shtetit Amerikan. Sa i përket dënimeve dhe akuzat për ato sa kanë qenë akuza, zakonisht kanë qenë kundër sekretarëve dhe kryeshefave ekzekutiv, pas ndrimit të pushtetit, e ka marrë pushtetin një parti politike tjetër dhe me qëllim që liroj vendin, e ka akuzu, pasaj është akuzuar sekretari apo kryeshefi. Dhe pikrisht këto janë arsyet që në gjykatë nuk mund të kalohet një akuz e pa provuar dhe pa mbështetur në prova. Nuk mund të lehet gjysorit a priori, kur akuzohet dikush pa provuar me prova materiale dhe personale,
pse ekziston një dëshim i bazuar dhe se më të vërtet ekziston dëmi. Në shumicën e akuzave që janë për zyrtarët, po flas për zyrtarët, rangut më të ulët se ministra, dhe në disa raste edhe për disa ministra të partive të vogla, akuzat kanë qenë as të dobta dhe as të pa argumentuara dhe as të pa provuara sa nuk është dashur të kalojnë as në prokurori, madje as në polici, sepse edhe policia, edhe prokuroria janë të obliguar që para se të ngrisin kallëzim penal, akt akuz, të shqyrtojnë vetë provat në mënyrë profesionale, të analizu, ato thuhet edhe në mënyrë analitike. Edhe pse i analizon, do të më marr me i analizu, me i krahasu me procedura ligjore që zbatohen në institucionin konkret. Edhe për këtë shkak kanë rënë pothuajse të gjitha akuzat për shkak se kanë qenë jashtëzakonisht dobta dhe të paprovuara me prova. Sa trajtohen me seriozitet rastet e korrupsionit? Pra, ju vini nga direkt nga fusha e drejtësisë, mbas edhe keni pasur rastin që të trajtoni ndonjë rast të luftimit të korrupsionit, mirë, po sa i jepet prioritet luftimit të korrupsionit, pra një çështje mjaft komplekse që e dëmton po ashtu edhe shoqërinë, po ashtu edhe imazhin e një vendi. Sa i përket rasteve të nivelit të lartë të korrupsionit, mund të them që 2-3 vite po flasim tash për qeverinë aktuale që është raporti i Departamentit të Shtetit Amerikan, nuk ka pas asnjë rast. Asnjë rast. Sa i përket të rastit të zyrtarëve civil, bëhet buje madhe dhe bëhet një numër i madh i njerëzve të arrestuar, zinxhir dhe ju hapet prioritet normal. Edhe nga ona e prokurisë, edhe nga ona e gjykatës, mirë po a nuk luftohet korrupsionit nëse arrestohen zyrtarët që nuk marrin vendime, por që plotësojnë dokumenta, por asnjë nuk ndodh të arrestohen ordonancët e tyre apo udhëhesit e tyre politik. Dhe me drejt kanë theksuar në raport se niveli i korrupsionit është në nivelin e lartë. Dhe në bazë kësaj që kemi pa deri tash, zakonisht arrestohen ata që kanë kryer shërbimet administrative. Arrestohen njerëzit më të dobët nëpër ministri dhe agjenci, por nuk kemi pas ndonjë zyrtar të lartë arrestuar, të gjykuar dhe të dënuar, mund të them këto dy vitet e fundit, për shkak të vepra penale korruptive, por edhe keqpërdorimeve tjera. Nuk do të harruar faktin se korrupsion nuk është korrupsioni vetëm marrja e parave, vjedhja në tendera, se tash do të më thonë më shqip që me kuptu gjithë qytetarët, jo vetëm vjedhja në tendera. Korrupsion është edhe mos shtrimi rrugës Mitrovic-Prishtinë, korrupsion është edhe mos shtrimi rrugës Gjilan-Prishtinë, është podia Prishtinë, stërzatja atyre, korrupsion është edhe mos përfundimi i rrugës për pej. Gjitha këto nga njësit e drejtësisë të politika, ashtu si që veprohet në Shtetet e Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian, janë njëra korruptive, sepse nuk ka drejt asë një qeveri që ta blokoj një rrugë për shkak se një regjera në caktuar i takon një forës tjetër politike. Dhe nëse i marëm të gjitha këto, pa e anashkalu në asnjë formë aferën e madhe të ambasadorit të Kosovës në Kroaci, që është një aferë që në çdo shtet demokratik kishte me shkaktuar rënien e qeverisë, sepse bëhet fjalë për një aferë korruptive që lidhet me një shtet që mund të them lirisht që kemi raporte armiqësore. Edhe të qëndroj të mbroj interesat e Kosovës, të përfaqësoj interesat e Kosovës në një shtet dhe në anën tjetër mos ketë hetime nga prokuria speciale, kjo për çdo jurist është për te i skandalit dhe është për çdo jurist që dirë me vlerësu objektivisht, është shkelje edhe e prokurisë speciale që nuk i fillon nëse nuk i ka fillu hetimet dhe nëse nuk e fton asë njëherë ambasadorin, ministrin e punëve të jashtme si mbikëqyrës i ti, që të asharojnë këtë qështë, a ka elementet veprës penale, a nuk ka elementet të veprës penale. Është mirë që në Republikën e Kosovës, kodi penal nuk i nje imunitet, as një zyrtare të lartë, lidhur me veprat korruptive dhe me shpërdorimin e detyrës zyrtare. Kjo është vetëm një aferë që dihet, mirë po, si që theksova më lartë, aferat korruptive nuk janë vetëm përmes tenderave, janë edhe përmes punësimeve, përmes nepotizmit, që me të vërtetë
që më të vërtet në Kosovë, ju e keni pa që edhe konkurset kur të hapen, njerëzit e din kush ka më pranu dhe shpesh her ju dëshojnë konkurset për shkak se nuk pranojnë njerëzit, sidomos qytetarët e ri që kanë diplomuar, nuk pranojnë që të bëhen numra për t'ja plotësuar kriteret një partije politike, pavarësisht cila është ajo që ta qej në pozitë të caktuar të afërmeti familjar apo partijak, siç po ndodh dhe siç ka ndodhur vazhdimisht në Kosovë. Zotri Gruda, a ka ndikim në luftimin e korrupsionit?